Tjetra që është akoma më qesharake është gjithë teoria që kosovarët ikën. Zvinë më. Shqiptarët e Kosovës në fakt këtë vit nga janari në Korik kanë ardhur më shumë se vjet. Jare mos gabojmë tani 130.000 automjete më shumë që kanë hyrë në Morin. Edhe natyrisht ka hyrë vetëm shoferi, kanë hyrë edhe të tjerë. Kështu që po ta llogarisësh numri është më i madh se vjet. Në Korik është pak më shumë se vjet. Sepse edhe vjet, kështu që ja ku është plazhi publik këtu, ne patjetër kemi nevojë të rishikojmë politikën e plazheve, nuk diskutohet. Ne e vumë edhe e kemi zbatuar ato 30% e plazhit publik, por e kemi zbatuar në mënyrë vertikale, që këtu është privat, këtu është publik. Dhe tani po bëjmë, po punojmë edhe me një ekspertizë ndërkombëtare, sepse ka modele të tjera, Spanja, Franca, të cilat e kanë pasur si ne dhe e kanë ndryshuar duke bërë horizontale. Pra, do të vendosim një tjetër kriter për tërheqje të çadrave dhe të shezlonëve privat, do t'ju zvoglohet numri, por duan t'i vënë çmimet e larta, le t'i vënë. Kjo është, por ama, ne do garantojmë që via është e publikut, via e parë, është e publikut. Duan të ecin, duan të shtrihen në rrë vetë, duan të bëjnë punë atyre. Nuk kemi për ta lënë kështu, dhe bukë kështu. Kjo është e para. Natyrisht ka dhe plazhet vogla që janë shumë të ngushta, është, po gjithmonë do vendosim një kriteri që via është e lirë. Nuk ka aty, ka monoterin këtu, po shkojnë kështu ti mos kalojnë.